15 raste të reja me COVID-19 në 24 orët e fundit në Shqipëri. Mbrapja ndalet në Krujë dhe në Burgun 313 në Tiranë, ku të infektuarit izolohen në spitalin e Burgut. Të dhënat tregojnë se deri tani janë shëruar 58% e personave të infektuar. Fundjava do të jetë sërish e bllokuar duke filluar nga ora 17:30 ditës së sotme deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës. Kryeministri Rama tha se për kufizimet është konsultuar edhe me një grup ekspertësh të qeverisë gjermane. Nis shembja 62 shkollave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit në mbar vendin. Kryeministri Rama thotë se objektet do të përfundojnë deri në 1 nëntor të këtij viti dhe premton standarde të larta në ndërtim dhe shtim të ambienteve. Presidenti Trump deklaron se COVID-19 mund të luftohet me reze ultraviolet dhe duke futur dezinfektant në trupin e njeriut. Deklarata alarmon ekspertët. Në botë numri të infektuarve arrin në mbi 2.7 milion dhe i viktimave në afro 192.000. Muaji Ramazani do të jetë i pazakont këtë vit. Në disa vende ai nisi me xhamit e boshatisura, ndërsa në Mekë, në vende të tjera muslimane, falja e namazit nga besimtarët u krye duke ruajtur distancën sociale. Superliga do të nisë më 24 maj. TV Klan siguron dokumentin e Federatës Shqiptare të Futbollit me propozimin për autoritetet shtetërore në mënyrë që ndeshjet të përfundojnë para datës 3 gusht sipas rekomandimit të UEFA-s. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30. Do të njemi me informacionet më kryesore dhe sigurisht që do të nisim me situatën e koronavirusit, pasi në 24 orët e fundit janë shënuar 15 raste të reja në vendin tonë me COVID-19. Përhapja e këtij virusi është ndalur në Krujë dhe në Burgun 313 në kryeqytet, ndërkohë që të dhënat tregojnë se deri tani janë shëruar 58% e të gjithë personave të infektuar. E premtja shënon 15 raste të reja me Covid në vend. Për herë të parë pas 4 ditësh, përhapja është ndalur në Krujë, ku një fasoneri u shndrua në një vatër të nxehtë. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 15 raste pozitive COVID-19. Nga totali i rasteve të reja, 9 janë raste në Tiranë, të gjitha kontakte të rasteve të mëparshme. 2 raste janë në Mirdit, 1 në Shkodër, 1 në Kukës, 1 në Has dhe 1 në Kurbin. Nuk ka raste të reja as në Burgun 313, ku të njëjtën u zbuluan 13 raste. Në Kukës i infektuari është punonjës i policisë. 2 raste të reja në Mirdit janë prindër të një të riu nga Tirana, i cili ishte i infektuar me Covid dhe nuk ishte shenja klinike. Vetë kryeministri Rama zbuloi se i riu ka thyer karantinën dhe ka vajtur nga Tirana në Mirdit për të parë prindërit e tij përpashk, ku edhe i ka infektuar. Rama thotë se ai u futi atyre bombat në trup dhe i ka vënë në rrezik. Me këto raste Mirdita i shtohet hartës së infeksionit. Ndërkohë, në 2 spitalet Covid po marrin ndihmë mjekësore 38 pacient, nga 34 që ishin një ditë më parë. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë të shtruar 30 pacient, 4 janë në terapi intensive. Në spitalin Covid-2 Shefqet Ndroqi janë 8 pacientë hospitalizuar, 4 në terapi intensive në gjendje të rëndë dhe 4 janë të shtruar në pavion. 36 mjek dhe infermier kanë rezultuar negativ pasi janë nështruar testeve, ndërsa numri të shëruarve shënon rritje prej më shumë se 10 ditësh, duke e kaluar ato të infektuarve aktiv. Gjatë 24 orëve të fundit, 9 pacientë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe në total janë 394 të rikuperuar, apo 58.1% e totalit të prekurve. Aktualisht në vendin ton janë 257, apo 21.9% e totalit të prekurve persona aktiv me COVID-19. Deri tani 27 persona kanë humbur betejën me COVID-19. Spitali i Burgut do të funksionojë vetëm për personat e prekur me COVID-19, pasi aty do të izolohen personat e infektuar. Janë 14 të paraburgosur në Burgun 313 në Tiranë, që po trajtohen në qelitë e përshtatura për regjimin 41 biz. Ata janë në gjendje të mirë shëndetësore, por do të transferohen në Spitalin e Burgut për të mbajtur nën mbikëqyrjen e personelit mjekësor. Nisur nga kjo situatë, disa prej të burgosurve kanë kërkuar të lirohen dhe të qëndrojnë në këtë periudhë në banesë. Për të folur mbi situatën e koronavirusit, ne do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë me mjekun infeksionist Pëllum Pipero. Zoti Pipero, përshëndes, faleminderit që jeni në televizionin Klan. Përshëndetje, faleminderit që më ftuat. Doktor, javën që vjen do të nisë lehtësimi i masave, por sërish do të mbeten disa prej kufizimeve. A mendoni se duhet të vijojnë kufizimet e ashpra nisur nga të gjitha të dhënat që ju keni mbi pandemin deri në këto momente?
Unë besoj që masat janë lehtësuar në proporcion me ecurinë e pandemisë apo të epidemisë në vendin tonë. Ato nuk mund të quhen më të ashpra, do thosha janë tërësisht proporcionale me ecurinë e epidemisë. Lehtësimet kanë qenë graduale, por kanë qenë të qëndrueshme dhe në rast se qytetarët vazhdojnë të respektojnë masat e bara nga qeveria, nëse vazhdojnë të respektojnë këshillat tona, në rast se tregojnë të kujdesshëm, siç janë treguar deri tani, masat do vazhdojnë të lehtësohen edhe më shumë. Pra, e kam thënë, dua ta ripërsëris, e kemi në dorë ne që masat të vazhdojnë të lehtësohen gradualisht apo të rikthehen mbrapsht, sikundër nuk do ta dëshironte askush. Pra, sa më mirë të respektojmë, sa më korrekt jemi me masat e qeverisë, sa më korrekt jemi me këshillat e specialistëve, aq më shpejt dhe aq më shumë do të lehtësohen masat. Pra, në opinionin tim, lehtësimi i masave ka qenë gradual, unë e konsideroj do thosha optimal dhe proporcional me ecurinë e epidemisë. Jam tërësisht pro atyre. Zoti Pipero, vjojnë të shtohen zërat se shqiptarët janë më imun ndaj COVID-19 për shkak të disa vaksinave që kanë kryer, siç është ajo e tuberkulozit. Në raport me vendet e rajonit kemi një numër më të ulët të prekurve, por shifrat e vdekshmërisë janë të njëjta. Janë të besueshëm këto zëra? Natyrisht, këto janë konstatime, do thosha bazuar në fakte që i referohen apo lidhen me vaksinimin e popullatave veçanërisht në vendet lindore, vaksinimet bazale apo të bëra me vaksinën e tuberkulozit, ende është një fakt, ende nuk ka studime, natyrisht mund të jetë e vërtet, askush nuk e di deri sot, por është një fakt që duhet të marrë në konsiderat. Unë personalisht besoj shumë më tepër vlerësimin nga qytetarët të masave të marra nga qeveria për zbutjen e ecurisë së epidemisë në vendin tonë dhe respektimin e këshillave të mjekëve natyrisht, por do thosha edhe mënyrën e do thosha të jetuarit, urbanizimin, kjo është një smundje urbane për shumë në qytete të mëdha, fakti që në vende ku veçanërisht transporti publik dhe metrot janë më të zhvilluara, më të frekuentuara, ka pasur në shumë raste, ndoshta ka një lloj sensi. Gjithsesi, dua të them që faktet e lidhura me vaksinimin ndaj tuberkulozit janë të qëndrueshme dhe të rëndësishme për të vlerësuar e studiuar më mbrapa. Personalisht vlerësoj më shumë angazhimin dhe masat e marra në kohë nga qeveria dhe respektimin e këtyre masave nga qytetarët. Zoti Pipero, ndonë se kemi një luhatje të shifrave të prekurve nga dita në ditë, por vendi vjon me të njëjtin ritëm dhe jemi në javën e 7. A do thotë kjo që shpresat për të pasur zero të infektuar me COVID-19 në fund të majit janë të zbehta? Më lejoni t'ju demonstroj një kështu kurb apo një do të thosha ecuri të epidemisë në vendin tonë, nuk e di se sa është e qartë, është e dukshme, po. Pra, me këtë dua të them që dukshëm ecuria e epidemisë në vendin tonë ka ndjekur një ritëm mjaft të zbutur dhe të përballueshme nga kapacitetet të thosha shëndetësore, fakti që numri i rasteve që shtrohen në spital vjen duke ulur, numri i rasteve që dalin nga spitali vjen duke u shtuar, është një lajm, do thosha, dhe një indikator shumë i rëndësishëm, i cili tregon edhe performancën e ecurisë të masave të marra, edhe vlerësimin e tyre nga qytetarët, por edhe punën e bluzave të bardha. Unë mendoj që indikator shumë i rëndësishëm i ecurisë epidemisë në vendin tonë është graviteti i saj dhe graviteti matet me numrat e pacientëve të shtruar në spital, me ecurinë e sëmundjes, me numrat e rasteve të shëruara, dhe po të referohemi këtyre indikatorëve, ecuria e epidemisë në vendin tonë jo vetëm që është mjaft e zbutur, por do të thosha dhe me rezultate optimalisht të mira. Ne natyrisht nuk do të dëshironim të kishim asnjë humbje jete, nuk do të dëshironim të kishim asnjë komplikacion, por është një virus, do thosha, i panjohur, është me shumë të panjohur, është një virus që pret gjithë organizmin, është një virus që shkakton sëmundje të rënda. Zoti Pipero,
Nëse nuk keni asgjë për të shtuar? E vetme gjë dua të them është që në opinionin tim do vazhdoj të bjerë numri rasteve dhe duhet të referohemi rasteve të shtuara në spital si indikator i rëndësishëm i mjekësisë së zbutur të epidemisë në vendin tonë. Pra unë shpresoj që gjysma majt të na gjejë me raste sporadike sikundër kam thënë herë të tjera. Dhe shpresojmë që të jetë kështu. Faleminderit që ishit në televizionin Klan. Faleminderit për këto informacione të vlefshme. Ndërkohë fundjava do të jetë sërish e bllokuar, duke nisur nga ora 17:30 sot deri në orën 5 të mëngjesit të ditës së hënë. Kryeministri Edi Rama tha se për marrjen e vendimeve për kufizimin është konsultuar dhe me ekspert të qeverisë gjermane. Të shtunë dhe diel do të jetë e njëjta gjë, siç ishte shtunë dhe diel e kaluar. Të gjithë në shtëpi, pa përjashtim, përveç atyre që janë në ato punë të lejuara për të shtunë dhe diel. Ne kemi një strategji hapje të vlerësuar dhe të aprovuar nga ekspertët. Dje kemi pasur një bashkëbisedim jashtëzakonisht të dobishëm fal kancelarës gjermane që na vurin dispozicion me kërkesën time grupin e ekspertëve gjerman me në krye Institutin e Shëndetit Publik Gjerman, Institutin Robert Koch. Dhe po ju garantoj që edhe me ekspertët gjerman kemi konfirmuar drejtësinë dhe saktësinë e strategjisë sonë. Qoftë për hapjen, qoftë për testet. Ne do të bëjmë një lëvizje të përshkallëzuar dhe nga fillimi i javës tjetër, në një sër zonash të vendit do të kemi një relaksim më të madh se sa në Tiranë dhe në zona tjera që janë me risk. Nuk do të hapet transporti nga një zonë në tjetrën, nga një qytet në tjetrin, në asnjë mënyrë edhe për disa ditë dhe javë. Për të parë se si është situata në kryeqytet në këto orë të fundit, ku qytetarët duhet të kryen shërbimet e tyre përpara mbylljes së fundjavës, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren tonë Erikleda Dorezi. Erikleda, të përshëndes, në çfarë zone ndodhesh dhe si e shikon situatën? Ka dyndje të njerëzve për të bërë pazar apo shërbimet të tjera, apo tashmë ka hyrë në rutinën e tyre, janë të përgatitur, e prisnë një vendim të tillë dhe mbase i kanë kryer shërbimet gjatë javës? Po Anjola, në fakt unë jam pozicionuar në zonën e Pryllit, kemi lëvizur në disa pika në kryeqytet dhe ajo që kemi vënë re në fakt, edhe pse jemi në javën e 7 të pandemisë COVID-19, sërish qytetarët duket se e lejnë për momentin e fundit për të bërë blerjet. Tashmë dihet që fundjava është e mbyllur dhe nuk lejohet që të dali asnjë qytetar, por po të shohim edhe nga pamjet e operatorit Flogert Picalli, sërish ne kemi qytetarë të cilët dynden deri diku për të bërë blerjet e fundit të fruta perimeve apo edhe në supermarkete. Ajo që vjet të re dhe që tashmë duket se deri diku nuk po zbatohet rreptësisht është fakti në tregjet e fruta perimeve, aty ku njerëzit janë më të shumtit dhe nuk është se mbajnë një distancë fizike me njëri tjetrin. Ndryshe ndodh në fakt në për supermarkete, tashmë ka një rregull të përcaktuar që duhet të bëhet një distancim fizik mes qytetarëve nga njëri tjetri dhe që mbahet deri diku, ndërsa tek tregjet e frutave perimeve sërish qytetarët kanë një dyndje, duhet thënë, më shumë se sa në dyqanet e frutave perimeve apo supermarketeve. Duke qenë se fundjava tashmë do të jetë e mbyllur, ashtu siç tashmë është bërë e ditur që në javën e parë në 8 mars, ku kishim dhe rastin e parë të COVID-19 në vendin tonë dhe ku fundjava u mbyll zyrtarisht duke mos lejuar asnjë këmbësor apo edhe dyqane dhe supermarkete hapur, edhe në javën e 7 sërish do të jetë funksionale kjo masë e qeverisë dhe prandaj dhe qytetarët janë dyndur për të bërë blerjet e fundit. Erikleda, faleminderit për të gjitha informacionet dhe përshkrimin e situatës në kryeqytet para mbylljes së fundjavës. Ndërkohë Partia Demokratike ka akuzuar sërish Ministrinë e Shëndetësisë për një tjetër tender sekret për blerjen e respiratorëve me 2 fishin e çmimit të tregut. Demokratët i bëjnë thirrje prokurorisë të dalë nga karantina dhe të nisë hetimet. Demokratët kanë bërë një tjetër denoncim në adresë të Ministrisë së Shëndetësisë për abuzime me tenderat për pajisjet që nevojiten për pandemin. Pas maskave, Partia Demokratike thotë se me tender sekret dhe me 2 fishin e çmimit të tregut janë blerë dhe disa respirator nga një kompani që sipas saj
ka përfituar miliona euro nga buxheti i shtetit në 6 vite të qeverisjes së Rama. Kompania TBS 96 ka zhdoganuar në fund të marsit 5 respiratorë. Nga 54 që duhet të siguronte. Çmimin e zhdoganimit të një respiratori 6.375 euro, ndërkohë që çmimi i blerjes nga ana e qeverisë është 11.600. Demokratët i kërkojnë prokurorisë të nisë sa më shpejt të hetimet. Prokuroria sot duhet të dalë nga karantina, ku e mban qeveria. SPAK ka më shumë se mjaftueshëm fakte të çojë para drejtësisë hajdutët e qeverisë. Që për shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, opozita ka bërë akuza të njëpasnjëshme për disa tendera që lidhen me pandeminë, akuza këto që janë hedhur poshtë nga mazhoranca. Pritet që me nismën e amnistisë fiskale të shpallur nga qeveria të deklarohen 5 miliard dollar të cilat nuk janë të legalizuara. Në një intervistë për televizionin Klan, deputeti i Partisë Socialiste Ervin Bushati tha se qeveria është vendosur të hapë ekonominë pas 2 goditjeve që ka marrë nga tërmeti, por edhe nga pandemia globale COVID-19. Nisma për miratimi brenda muajit të ardhshëm të ligjit për të kryer një amnisti të përgjithshme fiskale dhe të kapitalit për deputetin socialist Ervin Bushati është e domosdoshme tani më shumë se kurrë. Tërmeti dhe situata e pandemisë patjetër kërkojnë që qeveria, mazhoranca dhe gjithë shoqëria dhe biznesi të bëjnë gjithçka për të ringritur ekonominë. Dhe kjo na bën që ta përshpejtojmë dhe të sjellim më në fokus dhe më shpejt këto vendimarrje. Këto para të vinë edhe të investojnë në shoqërinë shqiptare, në biznesin shqiptar, të jenë këtu dhe të funksionojnë. Bushati sqaron se sot është koha për të bërë amnistin në mënyrë që ekonomia të hapet, kapitali të investohet dhe nga ana tjetër sistemi i drejtësisë pas reformës do të kontrollojë më mirë parat që vijnë nga aktivitetet kriminale. Ne do të bëjmë gjithçka për të ringritur ekonominë. E kemi pasur synim që në mandatin tonë të parë, e kemi harmonizuar me reformën drejtësi dhe në mandatin e dytë Partia Socialiste patjetër që ka pasur në këndvështrim dhe në fokus ekonominë për të arritur atë, për ta zhvilluar dhe qytetarët kanë të ardhur sa më të mëdha në familjet e tyre. Megjithatë nuk do të përfshihen në amnisti zyrtarët e lartë, gjyqtarët e prokurorët dhe politikanët. Ervin Bushati thotë se kur ligji të diskutohet në komision, do të shihet edhe rreth i familjarëve që do të përjashtohen nga kjo nisëm. Ky do jetë një ligj që ne do ta shikojmë nga të gjithë krahët. Shuma që pritet të legalizohet mund të arrijë në një shifër prej më shumë se 5 miliard dollarësh. Në asnjë vend nuk është e matur kjo që të shikohet, po dihet që në vende si Shqipëria mund të ketë deri 30-40% ekonomisë që është në zonën gri, që operon në zonën gri. Pas nismës që prezantoi në fillim të javës kryeministri, brenda muajit maj kuvendi do të diskutojë dhe miratoj ligjin për amnistin fiskale, i cili do të falë edhe veprën penale të evazionit fiskal apo realizimit të ardhurave. Amnistia pritet të zgjatë 1 vit dhe do të realizohet në 3 fasha. Tatimi mbi shumën që do të deklarohet, mendohet se në fazën e parë do të jetë 5%, duke u përshkallëzuar në 7% e fasha e dytë dhe 10% e treta. Ka nisur shembja 62 shkollave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Kryeministri Edi Rama tha se objektet do të përfundojnë deri më 1 nëntor të këtij viti. Gjimnazi Sami Frashëri po shembet nga fadromat e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit 5 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, pas dëmeve që pësojnë në strukturë. Ka nisur shembja 62 shkollave të kategorizuara si të dëmtuara rënd në strukturë nga tërmeti 26 nëntorit. Në mbledhje që kryeministri zhvilloi me grupin e punës të përfshirë në procesin e rindërtimit, u bë ditur se deri në datën 1 nëntor do të ketë përfunduar ndërtimi 40 prej tyre. 22 të tjera janë marrë përsipër për të rindërtuar nga UNDP me fondet e Bashkimit Evropian. Sarim do të në një shtator ose në një tetor, për të qenë të sinqert, por në shumicën e tyre do jemi në një nëntor të filluar. Në takimin ku prezantuan dhe disa modele projektesh të këtyre objekteve të reja arsimore, kryeministri siguroi se do të kenë standarde shumë të larta. Rriten kapaciteti për klasë shkon në 24 nxënës, janë me laborator kimie, fizike, biologji dhe informatike që të gjitha shkollat, palestër me 400 metra katror, me ambjente ndihmëse, me dushe, me garderobë, me tualete. Po ashtu, kryeministri siguron se në shkollat e reja, duke u nisur nga rreziku aktual i përhapjes së COVID-19, do të krijohet mundësia për zhvillimin e mësimit online, por dhe distancim social gjatorëve që fëmijët do të jenë fizikisht në shkollë. Do të shkojmë në Kosovë, aty ku kriza shëndetësore është ndërthurur me atë politike, drejt për drejt nga Prishtina është Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, si po menaxhohet pandemia në Kosovë duke qenë se autoritetet janë jo pak të përfshirë nga debatet politike?
Përshëndetje Anjola, masat janë duke u respektuar, kështu që është duke shkuar si më parë çështja e pandemisë, derisa të infektuar janë 669 persona, deri vetëm mbrëm ishin 39 raste të reja, kryesisht në një fshat të Pejës, ku ka qenë një rast i vdekjes, të shëruar deri më tash janë 159 persona, derisa të vdekur 19. Anjola? Blerta, ndërkohë Albin Kurti, kryeministri në detyrë, ka reaguar për herë të parë për emrin që mund ta zëvendësojë Abdullah Hotin, propozimi i LDK-s. Cili ka qenë qëndrimi i tij? Kryeministri në detyrë nuk ka thënë fjalë të mira për zëvendësin e tij Abdullah Hoti, duke thënë se me këtë presidenti do që të ketë kompetenca më shumë se sa i takojnë me kushtetut, derisa ka thënë se ende nuk e ka parë në formë të shkruar kërkesën e presidentit që i ka bërë Lidhjes Demokratike të Kosovës për mandatarin e ri. Për më tepër të ndjekim kronikën në vazhdim. Arbitrare ka quajtur vendimin e presidentit për t'ia dhënë mandatin LDK-s kryeministri në detyrë Albin Kurti. Në një konferencë për media i ka thënë se nuk do të diskutojë ende për një qeveri e cila sipas tij nuk dihet ende nëse do të ndodhë. Jo ta keq përdor ulsen e presidentit, duhet të marrin këto lojra fund një herë për gjithmonë. Ndërsa ka folur edhe për Abdullah Hotin, i cili është i nominuar i LDK-s për kryeministër. Sipas tij, Hoti në pozitën e zëvendës kryeministrit ka qenë destruktiv gjatë kohës së qeverisjes. Thua se kishte një kovë me rër, me zall, që rrotave të qeverisë më të mirë të mas luftës t'ua hedh edhe të na ngadalsoj ecjen tonë. Ai është pyetur edhe për protestën e cila është thirrur nëpërmjet rrjeteve sociale për datën 4 maj, kundër formimit të qeverisë e për zgjedhje të jashtëzakonshme. Thotë se lëvizja vetëvendosje nuk e ka organizuar atë protestë. Nuk dua t'i ndaloj qytetarët që të shprehen. Një ditë më parë është kundërshtuar heqja e rrethojave në qeverinë e Kosovës me urdhër të ushtruesit të detyrës së ministrit të punëve të brendshme, ndonse kishte rekomandim nga policia që ato të mos hiqen, por Kurti ka thënë se oborri duhet të jetë i hapur për qytetarët. Nga Kosova zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut, aty ku përdorimi i maskave mbrojtës është bërë i detyrueshëm. Drejt për drejt kemi gazetaren e Klan Maqedonisë Xhumadie Ibradhimi. Xhumadie, të përshëndes. Kemi mbi 1326 infektuar dhe 57 viktima atje. Si po konsiderohet situata nga autoritetet? Përshëndetje, Anjola. Atëherë, institucionet shëndetësore vlerësojnë se situata është nën kontroll për shkak se, siç theksojnë, në 4 ditët e fundit numri të shiruarëve është më i madh se sa numri të infektuarëve. Vetëm gjatë ditës së sotme kemi pasur 36 raste të shiruara, ndërkaq numri të infektuarëve ka qenë 26. Domethënë, në përgjithësi numri të shiruarëve ka arritur në 336, ndërsa numri të infektuarëve në nivel vendi arrin në 1326 persona. Gjatë ditës së sotme njëkohësisht kanë dalur edhe rezultatet e testimit të kryeministrit Oliver Spasovski, zëvendës kryeministrit Bujar Osmani, ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe dhe kreut të komunës së Kumanovës. Të gjithë funksionarët e shtetit kanë rezultuar negativ. Ndërkohë, Xhumadie, maskat janë bërë të detyrueshme, por kur pritet lehtësimi i masave nga qeveria? Po, lehtësimi i masave ka filluar nga dita e djeshme, ku edhe atë kufizimi i lëvizjes së qytetarëve, pikërisht ora policore është spostuar, ku gjatë ditëve të punës ka qenë nga ora 16, tani më fillon nga ora 19 dhe zgjat deri në 5 të mëngjesit, ndërka gjatë weekendeve e njëjta ishte fillonte në orën 16, tani do të fillojë nga dita e shtunë në orën 15 dhe do të zgjas deri në ditën e hënë në orën 5 të mëngjesit. Autoritetet këtu vlerësojnë se pas festave të në 1 maj të ketë edhe lehtësime të tjera, mirë po se çfarë lehtësimesh pritën që të shohim, domethënë pas festave të 1 majit. Xhumadie, faleminderit për gjitha informacionet që sollen. Ndërkohë tani do shohim situatën në botë, ku ka tërhequr vëmendjen e ekspertëve një deklaratë e presidentit Donald Trump se COVID-19 mund të luftohet me rreze ultraviolet. Sa u përket shifrave, Spanja vijon që të ketë një stabilizim dhe një ulje të numrit të viktimave. Edhe pse në profesion nuk ka lidhje me shëndetësinë, presidenti amerikan Donald Trump ka gjetur disa mënyra të veçanta për të kuruar pacientët me koronavirus, të cilat i parashtroi në një konferencë për shtyp. Sikur të gjenim një mënyrë për ta futur dritën e diellit brenda trupit, ndoshta përmes lëkurës apo mënyrave të tjera, mendoj që kjo duhet testuar. Duket interesante.
Më pas, shoh desinfektantët që e zhdukin për 1 minutë. Nuk e di nëse ka ndonjë mënyrë për ta injektuar në trup ose për të bërë një pastrim, sepse po ta fusësh në mushkëri, do të bëj një punë të jashtëzakonshme. Edhe kjo më duket interesante. Deklaratat e shefit të shtëpisë së bardhë vunë në siklet koordinatoren për reagimin ndaj koronavirusit Deborah Briggs, e cila ndodhej në sallën e konferencave. Si eksperte e fushës, ajo hezitoi të mbështeste publikisht shefin e saj, duke u shprehur me zotulët se të gjitha këto nuk përfshihen në praktikat mjekësore të kurimit. Mjek dhe ekspertë të tjerë reaguan të tmerruar në media e rrjetet sociale, duke kërkuar që nga presidenti Trump të mos merren këshilla mjekësore, pasi injektimi i dezinfektantëve në mushkëri apo rrezatimi ultraviolet brenda trupit është i parekomandueshëm. Megjithatë, hulumtuesit pranë qeverisë amerikane janë shprehur se virusi mbieton më lehtë në kushtet e shtëpisë në ambiente të thata, ndërsa nuk reziston në temperatura të larta dhe me lagështirë, çka gjithsesi është në studim. Deklaratat e Trumpit vinë në ditën më të keqe të pandemisë së koronavirusit në Shtetet e Bashkuara, kur u shënua rekordi i ri ditor prej 3332 viktimash, duke çuar totalin e të vdekurve në mbi 50000. E kundërta ndodh në Spanjë, ku është shënuar rekordi minimal i viktimave ditore, 367, shifra më e ulët e më shumë se një muaj. Numrat pozitiv vinë teksa ky vend, ashtu si Italia dhe vendet e tjera të Europës, po respektojnë në mënyrë rigoroze masat e bllokimit, të cilat presidenti amerikan nuk i ka përzemër pasi i druhet zhytjes së thellë në recesion të ekonomisë amerikane. Në gjithë globin numërohen mbi 2.7 milion të prekur, me një vdekshmëri prej rreth 7%. Deri më tani janë shëruar mbi 27% të infektuarve që prej fillimit të pandemisë. Për besimtarët musliman, muaji Ramazanit këtë vit është krejt i pazakont. Në disa vende xhamit kanë qenë boshatisura, ndërkohë që në Mekë falja është kryer duke respektuar distancën sociale. Muaji i Ramazanit nis ndryshe këtë vit në gjithë botën. Numri i besimtarëve musliman në xhaminë e madhe të Mekës ishte i kufizuar për shkak të masave për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Siç duket edhe në pamje, distanca sociale ruhej me besimtarët që ndodheshin para dhe prapa, por jo anash. Në mënyrë më strikte u ruaj distanca sociale në xhamitë e Pakistanit. Në të gjitha vendet e botës islame tradita nuk u thye. Njerëzit u dyndën tregjeve për t'i pasur tryezat plot pas perëndimit të diellit kur përfundon dita e mundimshme e agjerimit. Në kontrast me vendet me shumicë muslimane të lindjes së mesme, Azisë dhe Afrikës, xhamitë e vendeve perëndimore si kjo në Gjermani e zhvilluan faljen e të premtes që përkon me nisjen e muajit të shenjtë të Ramazanit, pa asnjë besimtar veç imamit që transmetonte faljen drejt për drejt në rrjetet sociale. Për shkak të masave strikte për frenimin e përhapjes së koronavirusit, besimtarët muslimanë, ashtu si edhe ata të krishterë më herët gjatë këtij muaji në festën e Pashkës, nuk u lejuan të grumbullohen nëpër objektet e kultit. Xhamit qëndruan mbyllur edhe në Jeruzalemin lindor, një ndër vendet e shenjta të Islamit. Muaji i Ramazanit shoqërohet me periudhën e agjerimit ku besimtarët shmangin ushqimet, pijet, marrëdhëniet seksuale dhe sjelljet e këqija. Agjerimi është një nga 5 shtyllat e fesë islame. AB Bank ka dhuruar disa respiratorë për pacientët e prekur me COVID-19. Kontributi vjen në shenjë mirënjohje dhe falënderimi për bluzat e bardha, por edhe si pjesë e përgjegjësisë sociale për komunitetet në nevojë. Banka Amerikane e Investimeve dhuroi 3 respirator në ndihmë të sistemit shëndetësor për përballjen e situatës së krijuar nga pandemia COVID-19. Dorëzimi u bë nga drejtuesit e AB Bank në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, si një gjestë që u vjen në ndihmë pacientëve të sëmurë nga koronavirusi i ri, por dhe lehtëson punën e bluzave të bardha. Zëvendës Ministrja e Shëndetësisë Mira Rakacolli vlerësoi kontributin e kësaj banke në këto ditë të vështira, ndërsa tha se respiratorët do të shtojnë kapacitetet e sistemit shëndetësor edhe në rastet e situatave të tjera emergjente. Janë 3 respirator, aparate jetëshpëtuese për të sëmurë që janë rënë dhe që nuk do t'i shërbejnë njerëzve tanë vetëm në kohën e epidemisë, po janë një pasuri e shtuar edhe për më vonë. Drejtori e divizionit ligjor në AB Bank, Vil Salika, tha se kontributi i bërë tregon mbështetjen dhe përgjegjësinë sociale të kësaj banke në këtë situatë. Moto e AB Bank ka qenë dhe është investon në optimizëm. Ne jemi të privilegjuar sot që mund të falenderojmë gjithë komunitetin e mjekëve dhe infermierëve, të cilët po bëjnë një punë të mrekullueshme. Banka Amerikane e Investimeve ka shfaqur një angazhim të përhershëm në mbështetjen e nismave që shkojnë në ndihmë të komunitetit. Ajo e konsideron dhurimin e respiratorëve si një detyrim në raport me shoqërinë dhe përgjegjësinë sociale të saj. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.